Mirë ngjeshë gjithëve. Shumë kënaqësi që të ndodhemi midis jush. Kemi kaluar një javë të mrekullueshme në kampin Dritë e Jetës me vlla Nikon, me të gjithë stafin, me të gjithë njerëzit nga komuniteti, me aftësi të kufizuar në shikim. Dhe sot është privilegji im që të mund të ndaj nga fjala e Perëndisë me ju, që nëse keni një Bibël aty, le të hapim në Psalmin 4. Ndërkohë që po i gjeni, mund të them që psalmi 34 janë të lidhur bashkë. Edhe në psalmin 3, Davidi është gati për të fjetur gjumë. Që e shkruam psalmit 3 para se të fletë gjumë. Në psalmin 4 është kur ngrihet nga gjumi. Por janë në të njëjtën situatë. Që le të lexojmë bashkë nga fjala e Perëndisë në psalmin 4. Kur thras përgjigj mu, o Perëndie drejtësisime, kur isha në fatkeqësi, ti më ke dihmuar, ki më shirë për mua dhe plotësoje lutjen time. Deri kur, o bitë e njerëzve, do të fyhet rënd lavdia ime, deri kur do të jepeni pas kotësisë, dhe të shkoni pas gënjeshtrës. Po dijeni se Zoti ka zgjedhur një që është i shenjtë. Zoti do të më plotësoj dëshirën kur do t'i thëras ati. Zemërohuni dhe mos më këtoni. Në shtratin tuaj, mendohuni shumë në zemrën tuaj dhe qëndroni në heshtje. Ofroni flijim e drejtësie dhe keni besim tek Zoti. Shumë thonë, kush do t'na tregoj të mirën? O Zot, bej që është të shkëlqej drita fëtyra sate e mbi ne. Ti më keshtan në zemër më te përgëzim sa nga sa në gjenë ata, kur kanë grur dhe musht me shumic. Në pache do të bje dhe në pache do të fle, sepse ti vetëm, o Zot, më mban në siguri. Qëpa mund të bësh kur jenë ngushticë? Çfarë mund të bësh kur je i dëshpëruar, kur dikush ka bërë një padrejtësi ndaj teje, kur shtrëngimet e kësaj jete të mbysin? Çfarë duhet të bësh kur ndjesh sikur do të fundosesh nga të gjitha hallet dhe shqetësimet dhe problemet që ti ke në jetë? Po ajo që duhet të bësh është të imitosh Davidin. Davidi është në buzë të graminës. A i tani ka humbur kurorën, mbretërin, fronin. Miku i ti me ngusht Ahithofel e ka trahtuar atë. Biri i ti i preferuar, Absalom, ka ngritur kryje ndaj ti, ka hequr kurorën nga koke e ti, dhe tani ka shpalur veten e ti mbret në vend të Davidit. Davidi është larguar nga Jerusalemi, kokë poshtë, duke qarë, dhe tani është duke fjetur në fush të hapur. Por në mes të kësaj situate, në mes të këti pikëlimi, Davidi shkruan një këngë. Dhe vini re që kjo këngë nuk është diçka personale dhe kaqë. Titulli i këti psalmit është Mjeshtrit të korëve. Me fjalë të tjerë, Davidi ka shkruar këtë këngë që të këndohet nga të gjitha njerëzit besimtar, brez pas brezi. Kjo nuk është thjesht një këngë që të ndaj ndjenjat e ti apo dëshmin e ti. Kjo këngë na jepet që ne të dim si të reagojmë kur shqetësimet na mbysin, kur pikëlimet na fundosin. Që dua që të shikojmë katër gjere nga ky psalm, çfarë duhet të bëjmë ne kur jemi në shtrëngime? Gjë e parë që duhet të bëjmë është t'i drejtohemi Zotit në lutje. Vargu 1. Kur thras, përgjigj mu, o Perëndie drejtësisime. Gjë e parë që bën Davidi kur është në hall
është lutet. Po ti, a është refleksi jyt, kur vin probleme, kur vin shqetësimet, që ti kthehesh Zotit në lutje? A shkon tek Perëndia me barrat të tua, me shqetësimet, me dhimbjet të tua? A është gjë e parë që ti bën, të kthehesh tek Zoti? Shpesh, përpiqemi që të gjejmë zgjidhje vetë për situatët tona. Dhe kur kemi arritur fundin dhe nuk kemi çfarë të bëjmë tjetër, i drejtohemi Zotit në lutje, se s'kemi çfarë të bëjmë. Po jo Davidi gjë e parë që bën, është të drejtohet Zotit në lutje. Tani, çfarë siguri kishte Davidi se do dëgjohej? Çfarë siguri kemi ne që kur të lutemi, Perëndia do të na dëgjoj? Por vini re çfarë thot, që Zoti është drejtësia jon. Si e quan Zoti në vargun një? O Perëndia e drejtësisë sime. Ne si njerëz mëkatar nuk kemi as edhe një lloj të drejtë të shkojmë në prezencën e Perëndisë. Lutjet tona në vërtet do ishin të kota nëse Zoti nuk do ishte drejtësia jonë. Çfarë ka ndodhur kur ne besuam tek Jezu Krishti? Po Perëndia në ka veshur me gjithë drejtësinë e Jezus Krishtit. Drejtësia, shenjtëria, bindje e Krishtit tani është numëruar, është logoritur në logorinë tonë. Jemi të veshur me atë bindje, me atë drejtësi të përsosur të Jezus Krishtit. Kur ne vim për para Perëndisë në lutje pra, ai nuk shikon mëkatet tona, po shikon drejtësinë e Perëndisë. Kjo është siguria që lutjet tona do të marrin përgjigje. Jo sepse ne jemi të drejtë, po sepse Zoti është drejtësia jonë. Dhe jemi të sigurt sepse Zoti ka bërë gjëra të mëdha në ne. Shikoni çfarë thot. Kur isha në fatkeqësi, ti më ke ndihmuar. Tekstualisht, kur isha në një vend të ngushtë, ti më nxore në një vend të hapur. Mendoni sa herë Perëndia shpëtoi Davidin nga duart e Saulit, kur ndiqte këmbë këmbës. Mendoni sa herë Perëndia shpëtoi jetën e Davidit nga Luani, apo nga bishët e egra, apo nga mbretërit të huaj. Her pas here, Davidi e pa dorën mirë dashëse e Perëndisë në jetën e ti, dhe prandaj ka siguri në lutje. A e di që Zoti ka nxjerrët atë nga balta dhe do të shpëtoj atë përsëri. Po mendo pak për jetën tënde. Sa herë Zoti ka ndërhyrë që të nxjerrë ty nga balta? Kur Zoti ka bërë të pamundurën në jetën tënde, sa herë ti ke parë Zoti të përgjigjë ty lutjet e tua? Po kur jemi në dëshpërim edhe jemi duke u lutur Zotit, duhet të kujtojmë se çfarë Perëndia ka bërë në jetën tona. Dhe duhet të kujtojmë që Zoti është i hirshëm. E thot, ki më shirë për mua dhe plotësoje lutjen time. Davidi e di që po të dali për para Zotit me drejtësinë e ti, nuk ka shanse që lutjet e ti të marrin përgjigje. Por e di që Zoti është më shirëshëm, që Zoti nuk na trajton ashtu sikur se meritojnë mëkatet tona, që Zoti është ai që në të vërtet herë pas here na ka dhënë tejmase më shumë se sa kërkojmë ose imagjinojmë. Perëndia ynë është i hirshëm me ne. Dhe prandaj sot, ne mund të lutemi me guxim, me siguri, duke ditur që Zoti është drejtësia jonë. Zoti na ka ndihmuar gjerë tani dhe do të na ndihmoj derisa të vemi në qell. Dhe Zoti është i hirshëm me ne. Gjë e parë të bëjmë kur jemi në shtrëngime është të drejtohemi Zotit në lutje. Po gjë e dytë është që të mos bashkohemi
na botan. Na vargundu, Davidi ksehet nga zoti tek njerës të këqin. Zaj pëdor një shprejhje të veçan këtu, bi të njerëzve. Është një shprejhje në psalme që i referohet pushtetareve të këqin. Mbretërit, prinsat, priftërin, njerëz në pushtet. Zaj i drejtohet atyre në vargun 2. Shikoni sa shumë ka vojtur Davidi. Do të fyhet, deri kur o bi të njerëzve, do të fyhet rënd lavdia ime. Po tani, që biri jytë të heqë ty nga froni. Se është që e vogën? Që biri jytë i preferuar, që ti ke dashur më shumë se të gjithë të tjerët. A i që nuk e ke qortuar kur? Që a i të të heqë ty nga froni? Edhe ti të largohesh me kërcënimin e vdekjes nga mbretëria jote? Po së është e vogël kjo? Dhe së është e vogël çfarë bëri Absalomi më pas? Nëse mbani mend, Absalomi vajti në një çadër, si për pallatin mbretëror, edhe vajti te konkubinët e Davidit për të tupëruar Davidin publikisht për të thënë, unë jam. Edhe ky ati im nuk është gjë. Dhe gjatë rrugës, kur Davidi ishte duke u larguar, çfarë ndodhi? Po ndodhi që një i afrëm i mbretit Saul doli, Shimeaj. Dhe i hodhi gur. Dhe shante, dhe malkonte, dhe thoshte, je ti fajtor të vdekjes së Saulit. Edhe pse Davidi s'kishte pjesë fare. Sa rënd ishte fyer lavdia Davidit. Po çfar kujton Davidi? A i thot këtyre pushtetarëve, deri kur do të jepëni pas kotësis dhe do të shkoni pas gënjeshtres? Gjithka që këta pushtetarët po kërkonin, çfar ishte? Një gënjeshtër dhe kotësi. Davidi e kupton që në këto momente ai mund t'i bashkohet njerëzve mëkatar. Dhe ky është tundimi ynë. Kur jemi në skamje, kur jemi në shtrëngime, kur jemi në pikëllime, që të praktisim Zotin, që të praktisim kishën e ti, që të shkojmë dhe të praktisim udhën e Zotit dhe të bashkohemi me mëkatet e botës. Vuajtje na tundon që të kthehemi nga Zoti dhe të bëjmë atë që është e keqe në sytë e ti. Po çfarë duhet të kujtojmë? Atë që kujtoj Davidi, që çfar kërkojnë njerëz të botës, është asë një gjë veç gënjeshtres dhe kotësis. Të themi kështu, pse të ham ushimin e dërëve, kur ne mund të ham në gostin e Perëndisë? Pse të bëmi si djalin e plan prishës, që donte që të hante ushqim dërash, kur ne mund të ham të këtruez në mbrekmi mbretëve. Kur ti e në vojtje, je të nduar që të mëkatosh, ti bashkohesh me botën. Por kjo është ndrosh, një gosti hynore për ushqim dërash. Mos u josh nga bota në vojtjet e tua, sepse është asë një gjë tjetër veç kotësis dhe gënjeshtrës. Pra duhet i drejtohemi Zotit në lutje dhe nuk duhet të bashkohemi me mëkatet e botës. Dhe gjë e tre që duhet të bëjmë si pas Davidit, është që të reagojmë në mënyrën e duhur. Tani, në vargun e parë, Davidi ka folur me Zotin. Në vargun e dytë, me njerëz të këqin. Tani në vargun tre edhe tutje, ai po i flet popullit të Perëndisë. Dhe çfarë po bën Davidi? Po na tregon se si duhet të reagojmë kur vijnë shtrëngimet. Ai thot,
katoka shila te vura. Mos leo zemarimi tete pushtoite. Vargun kater. Zemarohoni the mos makatoni. Dikush makaton and daiteye. Dikush te fuen. Dikush te shkel. Dikush te flet ketch. Spardo bash. Do zemarohesh. The ket dreit. Por Davidi thot zemarohoni the mos makatoni. Can ye fie to hol chundan zemarimin a dreit the zemarimin a makachem. The ne pre nature nuk zemarohami na manure to dreit si Christin. Mani meint Christi, kura vait in a temple in a perendis, e pa al zurimen e zote te korruptur, dhe me një zemërim të shen të ktheo për mbys kru ezet. Po nuk jemi Jezus i njo. Një për të prekur interesin tonë, në gjenje tona, qëpar bëjmë, zemërohemi por më këtojnë. Pali thot, në Efesianët 4, në fati, i citon këtë varg, apostli Pal, dhe në vargu 26, thot, zemërohoni dhe mos më këtoni, djeli të mos përëndojim bi zemërimin tuaj. Nëse ti je prekur një besimtar, atë dit duhet të ndëmarësh hapat, të sqarohesh, të pajtohesh, të regulosh marrëdhënien tënde me këtë njëri. Përse? Sepse nëse ti e lejon zemërimin tënd të qëndroj kohë, ajo kthehet në mëri, kthehet në mosfalje, kthehet në një inat të thellë, edhe pastaj dalin lloj-lloj problemesh dhe mëkatesh të tjera. Problemi është ky, në kishën e Zotit, ne nuk trajtojmë problemet, dhe nuk trajtojmë ato në mënyrë biblike. E thot pare se të përëndoj djelin, të sqarohesh me vlan, me motrën tënde. Pse? Sepse i liku do të shfrytëzoj zemërimin tënd dhe do të shty ty që të më katosh në zemërimin tënd. Nëse ti ke një problem sot, me një vlan, me një motër, ik sqarohu edhe një orë më parë. Sepse për ndryshe, zemërimi do të pushtoj ty. Dhe nëse ti ke një problem në një jo besimtar, që ndoshtë ty të ka bërë një patrejtësi, ndoshtë të ka shkelu rënë dignitetin tënd, po prap duhet të sqarohesh, prap duhet të trajtosh këtë gjë, sepse zemërimi është si një zjarë, po e mbajti në zemër, do të djegë. Që këshile e parë për njërës besimtar, nga David jesh, mos lejo zemërimin të pushtoj ty. Këshile dytë, mos vepro me nëzitim. Qëpar është gje parë që unë bej kur dikush më bën keq? Lëshoj gojën. Da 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 da. Apo ti, poshtër. Apo filloj të kur dis të mendoj, asi kur qa do të bejon këti dun. Qfar thotaj? Fundin e vargut 4, në shtratin tuaj mendohoni shumë në zemrën tuaj dhe qëndroni në heshtje. Nëzitimi në bën që të pengohemi. Nëzitimi në nëzit për mëkat. A i thot, tani qëndroni në heshtje para Zotit, mendoni që i kthel. A është Zoti sovran akoma? Po. A është Zoti ai që do më japi drejtësi? Po. A është Perëndi ai që do të më nxjerrë nga balta? Po. A është Zoti ai që më ka dhënë premtimet e ti të çmuara dhe është gjithmonë besnik ndaj meje? Po. A po duke menduar, ullën bubat. Qetësohet shpirti.
Pastaj duhet të mendojmë çik më thell, por unë I përkryer jam. Eriku më shkeli rënd, po qa kam thënë për Eriku më brapa krave? Po ky ka folur keq për mua, po qa ka dalë nga goja ime për të tjerët? Ky ka bërë keq ndaj meje, po kush ja mund që të hedhë gurin e parë? Kur ne nuk nëzitohemi, por mendojmë thellë në zemrën tonë, kur heshtim, kur nuk nëzitohemi të veprojmë, atëherë do veprojmë me maturi dhe jo me mëkat. Mos lejo zemërimi të të pushtoj, mos vepro me nëzitim, po vepro me drejtësi, vargun 5, ofroni flijime drejtësie. Kur isha e vogël, isha qik çakmak. Jo që jam aq më mirë tani, po gjoja. U rritëm ne. Po kur isha fëmi, gjithmon zihesha me shokët e klasës. Po më tha kështu. Po më shauën nga nëna. Po më beri kështu edhe unë grusht. Bamp! Edhe Willy tek zyre drejtoreshës, dit për dit, javë për javë, Magje mësusit e mi më kanë thënë, tani që jam babaj, e kam takuar disa dhe thosht një diti që kur ishe e vogu ti, ne mblithnim në zomën e stafit dhe na trego qik bëmë të Willit sot se u mërzitëm, duam qik galatra tani. Edhe unë tani një për të më provokuar, bamp, op, lartë të këzyre drejtureshës. Edhe qa më thosht e drejtureshe, javë për javë, ditë për ditë, Dy të këqijat nuk bëjnë një të mirë. Nëse dikush të shkel ty, kur ti bën të keqen pastaj, kur ti merr hak, kur ti bën atë që është më kaqshme, atëherë, a është e drejtë kjo? Problemi ynë është ky. Shpesh herë, kur njerëzit na bëjnë keq, ne I kthejmë të keqen me të keqen. Edhe në Roma këtë 12, Pali thot që ne duhet të mundim të keqen me të mirën. Vlezë dhe motre, ne kemi tendencë dhe instinkt që gjithmon të ti bëjmë keq tjetrin kur në bën keq. Edhe Davidi thot, jo, ti duhet të ofrosh flijime drejtësie, duhet të bësh atë që është drejtë, pse? Sepse pastaj adhurimi jytë është I pëlqyer për para Zotit. Pavarësisht çfarë të ka bërë tjetri, pavarësisht çfarë të kanë thënë për ty, pavarësisht sa të thele janë vojtje të tua, beje atë që është e drejtë në sytë e Perëndisë, dhe adhurimi jytë do pranohet prej ti, dhe ti do të shpërblehesh dhe nderohesh prej Perëndisë. Dhe ki besim të këzoti, vargun 5 për sëri, dhe kini besim të këzoti. Davidi në fatë të shëmbëli kësaj gjeje. Perëndia dërgoj Samueli për të vajosur Davidi si mbret. Mirë po, një problem të vogël, dikush tjetër ishte në front. Saul, I keqi, I ligu, Saul. Çfarë bëri Davidi? A I priti kohën e Zotit. A vuri gishtin, a preku një fije floku të Saulit? Jo. Edhe kur kishte mundësi për të vrarë Saulin, kur kishte jetën e Saulit në dorë, Davidi nuk e preku. Po kishte besim tek premtimet e Perëndisë. Dhe priste që Perëndia të nxirrte atë aty ku duhet. Edhe ne, në vend që të marrim çështjen në dorë, duhet të besojmë çështjes son Zotit, sepse Perëndia ynë nuk gabon kur. Ne gabojmë. Perëndia jo. Ne nuk jemi sovran. Ai është. Ne nuk dim të gjitha gjërat. Ai është I gjithdijshëm.
Pra ne duet ti besoin cestia son zotit, dhe te presim që aji të nanzjer nga balta. Jo ne vet. Dhe gje fundit që thot Davidi, është në vargjët 7, edhe, më fal, 6 deri në 8. Kemi par, kur jemi në shtrengime, të drejtohemi tek Zoti në lutje. Të mos më këtojmë si njerëz të botës, të reagojmë në mënyrën e duhur, po edhe mos të dëshpërohemi. I flet të dëshpëruarve në vargun 6, shumë thonë, kush do të na tregoj të mirën? Këta njerëz janë aq të shtrenguar, aq të pikëlluar, sa nuk kanë një fije shpresë, kanë lëshuar zemrën komplet. Edhe Davidi këtu, në vërtet në befason, sepse në vend që të deshpërohet, ai ka gëzim dhe paqe. Shikoni çfarë thot në vargun 7. Ti më ke shtën në zemër më te për gëzim se se ndjenë ata kur kanë grur dhe mosht me shumicë. Pra në kohë në korjes, kur dikush ka të korët të bolshme dhe gëzon sepse Zoti ka bekuar të mbjellet e ti, Davidi thot, unë kam një gëzim më të madh se kaq. Edhe në mes të shtrengimeve, edhe pse, jeta ime, pëthuese shuar, edhe im birë më ka trastuar, edhe shoku im me ngusht ka ngullur thik në shpinën time, unë gëzohem më shumë se të gjitha këta. Dhe jo vetëm ka gëzim, po ka paqe. Qa ndodh kur jemi në hale? S'na zën gjumi. Punon truri, gjiron, tërn natën e natës. Tek, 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 tek. S'na lën të flem. Qa thot ai? Në paqe do të bje, në paqe do të fle. Është në paqe të përsosur dhe gëzim të plot, edhe pse rrethanat e jetës e ti janë të tmerrshme. Pse? Vargun 8. Sepse ti vetëm, o Zot, më mban në siguri. Mund të të vrasin trupin, pos mund të marin shpirtin tënë. Mund të të bëjnë keq njerëzit ty, po nuk mund të të ndajnë nga dashuria e Perëndisë që është në Krishtin Jezus. Mund të fyejnë ty, mund të shkelin në mbi kokën tënde, mund të bëjnë 100 të zeze ndaj teje, po Zoti është siguria jote. Siguria Davidit nuk ishte tek pallati i tij mbretëror, apo tek ushtritë e tij, po në Zotin. Gëzimi i Davidit nuk ishte sepse kishte bitë që e donin, apo që kishte një fron, apo një mbretëri, po gëzimi i tij ishte në Zotin. Dhe ti, kur ti je në shtrengime dhe në vuajtje dhe në shqetësime, mos haro, siguria jote është në Zotin. Dhe nuk ka as kush të të rëmbej nga dora e Krishtit. Dhe Perëndia të ka premtuar, nuk do të të lë, dhe nuk do të të braktis. Zoti është siguria jote. Dhe prandaj edhe në mes të lotëve, ti mund të njohësh gëzim. Edhe në mes të shtrengimeve, ti mund të flesh me paqe të plot. Sepse siguria jote është Perëndia e qielit dhe e tokës. Shpëtimtari yt, mbreti i gjithë universit, dhe ai që do të çojë ty në parajsë, të jetosh me të për jetë. Vlezë e motra, Jezusi na ka thënë, në këtë botë do kemi mundime. Kur të kemi, leti drejtohemi Zotit në lutje.
Let a lambara tonati, let a perjuromi perendis duke ditur chest nizot, to the John the perjij lutian. Let him os pashkohami me makata te botas. Se yan vetem gnyester the kotasi. Let a reagoin the manure in a duhur, let a mos leoin zemarimi to na pushtoi. Let a sigurohami che nukiami duke ve pruar menzitim. Po ve proim na dreitsi, ve me besim te exoti. Te leta mos desperomi, sep se zoti, a siguria young. Kurv dici mat, mu duk mua si kur bota kishte baruar, si kur qejt kishin ran posht, si kur nuk ishte gjë tjetër. Jeti ishte aqë ze sa që sa është për çfarë të jetoj. Pikëllimi, angthi, depresioni im ishte aqë I thellë sa që nuk isha ku të shkoja me. Edhe ishte një këngë nga bashkësia e fëmijëve që e kujtova. Edhe ju inkurioj ju që punoni me fëmijët. Këto këngët do ngellën në zemër të fëmijëve të rjetën. Lumturia është që të njohësh Jezusin, të kesh një jetë, një miqësi me këtë të përditshme. Edhe refreni shkon, gëzimi I vërtet është I imi, edhe pse lotët derdhen, kam gjetur sekretin, është Jezusi në zemërën time. Dhe në mes të angthit dhe të pikëllimit dhe të vajtimit tim, për çudi, më vinte një gëzim. Çaja për babin, zemra ime u thye për të, po kisha edhe një paqe që të më zinte gjumi. Dhe një gëzim që më mbante në Zotin. Vlezë dhe motre, këto gjere që po ju e them, nuk janë për Davidin paradisa mira vjetësh, nuk janë gjere teorike, janë për ty, sot, në pikëllimin, në angthin, dhe në zimbjen tënde. Perëndia ynë është I mirë, dhe në mes të angthit tënd, ti mund të njohësh paqen dhe gëzimin e ti, sepse, Ai është siguria jote. Le të lutemi. O Perëndia dhe atë ju në qelor, ne vim të përullur për para fronit tënd, dhe të falenderojmë që ti e një atë I mirë, një atë I dhemshur, një atë plot dashuri, plot falje, dhe të falenderojmë që edhe kur jemi në vuajtjet më të thella, Zot, je ti që na ngushëllon, je ti që na shoqëron, që na fuqizon. O Perëndi, faleminderit që ti je paqja dhe gëzimi ynë, dhe që ti je siguria jetës sonë. Ne lutemi u atë që fjala jote të na udhëzoj. O Perëndi, ne lutemi që atë që kemi parë nga jeta e Davidit, të bëhet pjesë e jetës sonë. O Zot, ne lutemi, që kur ne jemi në shtrengime, këto mësime mos të largohen nga mendje dhe zemër jonë, po të na dihmojnë që të mbajmë shpresat të këti. Beko fjallën të ndë, Zot, në jetët tona, dhe na dihmo që të jemi bërës të saj, dhe jo vetëm dëgjuës. Në emën I Jezusit ne lutemi. Amen.